Gati, jeni gati. Mrekull. Taulanti xhirime në terren, dubli par, aksion. Çapa, ti je jeni ta, çapa. Mirë. Jeni mirë. Ah, u dolt me çik. Hajt më. Bieri hapi rruju. Çapa, ti mirë. Mirë, kapi çik, filmo hala. Po, më jam bore po. Çfarë bëjmë ça xhirime? Çu bëhet? Ça xhirime shpëtet? Çu bëhet puna e fratit? Ka thënë kot. Ne lek do morim ne apo. Rritë se çapa xhirojmë. Jam kot pyetë. Ka thënë kota i ka punë pas ka profesionist. Çat çuni më ramon me çat çuni ha. Kam kap. Po çast dil çik manier se ke dilis te ka bllokon kamer. Filmoj çik nga afër ha. Ja sa të shkoqe lopatë me lëndë. Se je vetëm lalit baj video me lopatë? Po pra tamam. Se çka ka më shumë se ty ai. Ke pa jo pas se vjen nat. Ah, anë lopat Florinit kena dhon. Çysha, si duket? Kapën një çik tani. Bravo, dikat, o çat, ruaj dikat. Dikat, o çat, po i ke dil tani. Hajt, kapën tani. Bravo, jepi lëndë. Baj, këshu i qike, burë, sigurit u lëz. A në këto të t'i hudhëm? Po pa të ko? Jo, këto mbledhën i vetë për qesë për to i lajnë. Oke, okay, në i qik, bëj me durë, me shenja, me gishte. Flisni në i qik. Të dohë dhe me përzullë, orë sa dita po në store? Të shri me regull dhe t'i shetë, 10.000 lek dita po. Morim, s'kena mora lak. Pa, bashavash. Po, bravo. O, gjandë i, që Zamete, ke pas për tobe, mi? Regull stop, e kemi... Qire të mdumin, miri? Ajde pa punë.